Do të shkojmë në seancën plenare. Është zonja Hajdari e cila ka marrë fjalën. Ku i keni epidemiologët që po ju japin këto shpjegime? Si mundet sot thjesht për vanitetin e një kryeministri që do një pushtet absolut të merren këto vendime dhe ju të dilni me urata duke thënë që po e mbani këtë vend në këmbë? Nuk mundet që ju të merrni këto lloj vendimesh pa asnjë lloj shpjegimi, pa i dhënë shqiptarëve sot një shpjegim. Pse u dorëhoqët juve pa asnjë lloj konsulimi nga Konventa Evropiane për drejtat e njeriut? Pse derogohet dy nene në këto konvent pa u konsultuar, pa u marrë me kuvendin? Pse i bëhet shqiptarëve kjo gjë sot? Unë thjesht dua një shpjegim për jush. A mos u nxituat? A është kjo situatë në një situatë në 97-ës? Unë them se jo. Pra, më thoni sot, ju të qeverisë, pse vazhdoni dhe thoni që një website si online i Albania paska kompetencën e durë? Unë nuk e di kush është aty staf. A janë ekspertë të fushës? A janë doktora? A janë jurista? Çfarë janë ta njerëz që japin leje për njerëzit që dalin jashtë? Nuk na dhat një shpjegim si i merrni këto vendime arbitrare. Kërkoni ta shtyni gjendjen me 2 muaj, kërkoni ta shtyni këtë gjendje rrëmuj me 2 muaj, kërkoni që bizneset sot të hapen avash avash pa i dhënë absolutisht asnjë lloj garancie. Nuk keni dhënë absolutisht asnjë lloj shpjegimi. Më vjen keq, po kjo është një situatë tepër e ndërlikuar për shqiptarët. Nuk din absolutisht se pse kohët e fundit ju është futur vetëm panik pa ju dhënë absolutisht asnjë lloj arsye. Sot kërkoni gjithashtu t'i thoni shqiptarëve që do ta keni këtë gjendje edhe 2 muaj në vazhdim pa absolutisht pa i dhënë asnjë lloj arsye. Unë dua shpjegim sepse shikoj që gjendja po keqësohet, bizneset po vuajn, familjet shqiptare nuk po paguhen dhe të ardhurat e tyre po dobësohen dhe shqiptarët akoma më shumë po i thellohet ajo plagë që ne e njohim shumë mirë, që është varfëria. Atëherë ju lutem, qeverita, hajdeni dhe shpjegoni shqiptarëve sepse ju do paguani shumë shtrejt për këtë që po i bëni njerëzve sot. Faleminderit.